Treva trazjarri paralele ka rënë në mesditën e sotme këtu në Marinz, duke rrezikuar dhe banesa. Si ka qenë situata? Situata këtu ka qenë shumë e vështirë, për arsye se kanë qenë tre vatra të njëjtën kohë. Bëm ndryrje me dy makinat tona, pam që ishte pamundur morëm bankrin si në ndihmë, morëm dhe firin, bashkim firë për ndihmë. Fatmirësisht nuk patëm në banesa rrezik. Sa pra banesa u ofron plagët? Ka vatra ka ardhur edhe 2 metra te banesa me aftë, 20. Kush e pikasi zjarri? Njoftim e shmana bankës petrolium. Në ta më ka njoftuar mua, ka marë zjarfikësit që kemi në gatishmëri, e erdhëm, njoftuam dhe qunat e tjerë. Luftuam prej orës një qerek, deri tani. A ka qënë të alarmuar banorët e zonës? Po, shumë. Shukon e gratu duke qarë, duke berë. Një shumë e vështirë situata. Sepse zjarët ishin në shumë mafë pa manisa, kjo është problemi. Po pra në stallave të bakive? Ja është edhe një stall që është nuk e di fiks, po janë ndikut e 500 krerë që janë viqa që i rrita izotria dhe po afronë edhe drejt asaj. Dhe fatë njërësisht të neutralizua, pa dëme apo jo? Nuk pa dëme, nuk e diku një 20-30 rënjullim mund t'jë ndjekur, pak pjesërisht, me se kam paru në syrin tim. Tani do bëjmë vlerësimin e dëme, qa është ndjekur, qa është ndjekur, të dim plotësisht. Marinza gjatë këti sezoni veror ka qënë në përfshirë nga numër shumë i madhë. Marinza ka qënë në datën 23, mos ga boj, ka pasur 5 vatra zjarë në të njëjtën kohë. Lari pasë e një vazhdim, po të se për dit ka Marinza ka zjarë, për dit. Në Hamull, në Ferra, Shkurre, që mund këtë. Por, në Rishte. Dëme në njerës dhe pra në pusëve të naftës, pra nuk ka patë? Fatë mirësisht, deri tani nuk e më patë të dëme në njerës, në bakti, në pronat e qytetarëve, shumë pak. Ne kemi përballuar me sukses. Dhe shka kryesori i zjarrëvënies kushmete, djegje e barrave nga fermerët? Tani fermerët vend djegin barën për të mjell prapë të korvat e veta. Edhe po ndalë ta djegin e s'ka gjepa e rojnë që frymë njerës e këtë mund dalë njash kontrole. Dhe qa betë?